23 prilli, përmes një rezolute të UNESCO-s, është shpallur si dita botërore e librit. Pikërisht, për të folur mbi librin, emisioni sotëm do të konsumohet me një ndër studiuesit më të njohur të letërsisë në Shqipëri. Është zoti Alfred Ziu, i cili sot do të jetë këtu me ne në Meridian 19 për të ndarë mendime, opinione, analiza dhe këndvështrime të ndryshme mbi letërsinë. Mirëmbrëma zoti Ziu dhe mirë se erdhët në studion tonë. Mirëmbrëma dhe faleminderit për ftesën. Atëherë, a është e vërtetë që letërsia tashmë ka hyrë në një krizë, njerëzit nuk kanë kohë të lexojnë romane, novela, por i bien shkurt shohin televizion dhe marrin informacionin qoftë edhe letrar përmes mjeteve të tjera? Unë do të pranoja gjithçka thatë dhe të plotësoja edhe sferën e një zanafile të heshtjes së librit, mund të thuash. Por natyrisht duke shfrytzuar edhe studion tuaj, unë do të pranoja që libri ekziston. Libri zbulon botën dhe veten e tij. Pra libri natyrisht është arsyeja e botës dhe ndërgjegja e botës njëkohësisht. Dhe në funksionin e gjithsa thamë më sipër, pra nuk mund ta përjashtojmë librin si ndërgjegje e vetjetës. Gjithashtu libri hamendson një përsosmëri superiore të krijimit, që evidentohet si ndryshe nga poezi, ndryshe nga çka thatë ju gjinit e letërsisë, evidentohet ke poezia. Dhe natyra e librit sot është natyra e përcaktuar e veprës lektare. Pra e përcaktuar si vepër e njeriut, që në rastin ton është krijuesi. Dhe nëse shikojmë raftet e librave, më falësh, të mbushur me libra, atëherë do të pranojmë se vepra është hedhur në ekzistencën e saj. Dhe kështu libri bëhet një vend takimi i të veçantës dhe universales. Natyrisht nuk duhet të thellohem në hamendësime filozofike, si t'i shtojmë atë kurorën e dafinës librit. Jo, gjithsa tham, mbetet që është libri ai që është bërë stimtar në përzgjedhjen e lexuesit. Do thoja këtë lexuesit duke pas parasysh që nuk e vështirë të evidentosh, lexuesi sot mungon tek akademiku, mungon tek studenti, mungon tek nxënësi, mungon edhe tek vetë krijuesi. Pra, do thoja që libri ekziston se ekziston dhe lexuesi i tij. Zoti Ziu, ju thatë që libri është bërë shqimtar, në atë kuptim që ndoshta një libër elitar nuk meriton një lexues mediokër. Sot hecim me një tjetër koncept, bestselleri. A do thotë tirazh i lartë automatikisht cilësi apo është një perceptim i gabuar ky? Shikoj, sot bestselleri është fryt i audiencave perëndimore, që dashje pa dashje ke ne, nuk është ka arritur atë vlerësimin qoftë në strukturën e biznesit, qoftë në marrëdhënien e komunikimit të vlerave. Pra, këtu në përvojën tonë libri nuk mund të konsiderohet si biznes, por natyrisht nuk mund të konsiderohet edhe i humbur si vlerë. Dhe natyrisht bestselleri këtu ke ne vjen si përkthim një përpjekje qoftë e dështuar, qoftë e suksesshme, por mbi të gjitha vjen si një produkt i reklamës dhe ajo çka e bën librin pjesë të biznesit dhe të jetesës ose mbijetesës së shpive botuese në rastin konkret. Pra mendoni se Shqipëria është një treg i vogël për bestseller? Natyrisht. Është një treg i vogël dhe që do të thosha më tepër që orienton atë lexuesin e mirëfillt ose atë lexuesin nostalgjik që i ka mbetur tashmë Shqipërisë. Në këtë momente, a kemi një regres të letërsisë shqiptare, një stagnacion, një shkëlqim të humbur në krahasim me vitet 80-90? Dëgjoj, mendimi im është ky. Nëse ekziston libri, nuk të thoya se ka një stagnacion të vetë letërsisë. Pra, unë kam ngul sepse ekzistenca e librit evidenton thekshëm dhe si thosh pa asnjë ekuivok evidenton lexuesin. Dhe nuk dua të përsëris asgjë nga çka thash më sipër,
Nëse mungon lexuesi ke krijuesi, atëherë nuk duhet të themi se nuk ka letërsi. Nuk mund të mohohet tashmë vepra e Frederik Reshpës, që padyshim, nëse do të amplifikohet dhe nëse do të përkthehet, mbetet një nga poetët më të mirë në rrafshin europian dhe pse jo mbar botror. Por problemi është si mundet dhe sa është përcjell e vërteta e poezisë, ajo etika dhe ndjeshmëria poetike e këtij poeti tek lexuesi. Dhe kjo do natyrisht një punë dhe një përkushtim shumë të madh dhe jo pse të filloj nga qarqet e përkushtuara që studiojnë sot gjuhë letërsi. Ars poetika është një risi, një prani e librit apo një antologji e mirëfillt letrare? Faleminderit dhe tani që ju e përmendëm, unë do thosha që Ars poetika ka nisë rrugën e vet të plotnuar me dritës, sepse filloi si revistë, si antologji dhe përfundoi si mëmësi. Por si libër, pra të flasim gjithmonë në funksionin e librit, ajo ka ligjin e saj, që mbetet poezia. Dhe gjithçka mbetet e evidentuar tek Ars poetika është institucioni i librit, pra ku mbetet një përzgjedhje e poezisë së poezisë. Natyrisht, votimi nuk është se është i nevojshëm votimi i Ars poetikës tani, por mbetet, dhe unë e theksoj, vjen si një prani e dhunshme në thojza që me ndeshmëri, profesionalizëm dhe pa frikë mund të krijoj një hierarki të vlerave të poezisë dhe të vetë poetëve. Pra, me gjithë sa tham, unë do të thoja dhe do të theksoja se është një kontribut i angazhuar, i vetëdijshëm, mbi të gjitha konkret, ku bën të mundshëm një rrugë të besueshme, si për lexuesin, ashtu edhe për vetë poetin, që duke kultivuar fjalën e shkruar, poetikën e vetë fjalës, hap shanset dhe certifikon një mundësi, pra, ku poezia mbetet jo vetëm shprehimësia e vlerave, por në fund të fundit mbetet një kujtesë shumë e rëndësishme, ku njeriu du të gjej pikën e kthesës së tij në këtë vorbull dhe të gjej një unitet të vetin me të vërtetën. Folët para pak minutash mjaft bukur për fatin tragjik të shumë shkrimtarëve dhe mua më kujtua Stefan Zweig, më kujtua Jack London, më kujtua Sergej Esenin apo edhe Franz Kafka, i cili derisa vdiq askush nuk e njihte se ishte shkrimtar. Por çfarë doni të thonit për fatin tragjik të një poeti? Ndoshta që fati është i parashkruar dhe s'do të ketë kurrë sukses, apo edhe për fatalitetin e jetë? Miku im, sot ndoshta më fatale se fatalet mbetet heshtja e librit. Libri është Mehmet. Pikërisht. Heshtja e librit vjen në një evidentim të, si thua, nëse do të flisnim për secilin nga këto libra ku evidentohet poezia, poezia në marrëdhënien e saj duhet ta pranojmë si një rrugë drejt dritës. Por nëse poezia strukturohet brenda librit, ajo mbetet një përmas gjithmonë drejt hyjnorës dhe absolutes. Dhe natyrisht e këtill ajo mbetet një përmas e brendshme e vetë jetës në zhvillim. Që do të thotë është natyra një shpirt në zhvillim, është poezia një shpirt në zhvillim, është qenia njerëzore një shpirt në zhvillim. Dhe heshtja e librit, heshtja e vetë poezisë është heshtja e njeriut, është heshtja e jetës së brendshme të njeriut. Dhe nuk është e vështirë sot e identifikohet fytyra vetë shkatruese e këtij realiteti. Dhe ka një dimension tragjik kur kthen syt ky realitet nga poezia. Dhe këtu poezia bëhet më nihiliste, mundohet të struket në frymën dhe në të vërtetën e saj. Sepse nuk bëhet fjalë se botohen libra, apo botohen libra me poezi të dobta apo poezi të mira. Këtu është esenciale si përcillet e vërteta e poezisë tek ne, si përcillet evidenti i saj estetik dhe si një frymë poetike. Dhe në këtë ne më duket se kemi një marrëdhënie shumë të ngushtë.
Një marrëdhënie që nuk shkon më shumë se 2-3 tavolina, një marrëdhënie që shuhet ose vendoset brenda kuadrit të një kafeje dhe pikërisht këtu unë do të thoja që ars poetika merr një përgjegjësi shumë të madhe, duke sjell këto poet, pra si mëmësi, që e thash pak më përpara, duke sjell këto poet në evidentimin e përzgjedhjes së veprave të tyre, që prap do të ngulmoja pak ke heshtja e librit, ç'është përzgjedhja? Natyrisht, këto libra kanë ardhur si përzgjedhje e një krijtarie shpirtërore, pra duke veçuar vetdijen e ndërgjegjes, ose duke veçuar këtë si një akt krijimi. Mbetet këtu tek kjo përzgjedhje, mbetet për masat e poetit përballë një realiteti universal. Dhe që dashje pa dashje synon dhe tregon që realiteti nuk ka mbetur shterp komplet, duke pas parasysh që ende ekziston një mundësi sublime për të qenë pjesë e traditës dhe pjesë e kulturës së identitetit të një kombi. Natyrisht, nëse do të vazhdoja këtu, ajo që nxjerr poezia në kuptimsinë dhe mos kuptimsinë e saj, që vjen tek lexuesi, është fakti që këtu përballet poeti në dimensionin e tij njerëzor, poeti në gjallëninë e tij, sepse duhet të pranojmë, poeti sot nuk e ka audiencën për të krijuar një audiencë të zgjedhur, siç mund ta krijojë një politikan apo një analist. Sot poeti është i ngjashëm me mësuesin, poeti është i ngjashëm dhe ju i ngjashëm me të ngjashmit e tij. Por që duhet pranojmë, poeti është tërësia e ekzistencës, është e veçanta e njeriu të vërtet. Dhe nëse duhet të pranojmë këtë, duhet të pranojmë pastaj edhe ekzistencën ashtu në të gjithë këto përmasa të heshtjes së librit. Alfred, ka poet, por ka dhe pseudo-poet. Ka shkrimtar, por ka dhe pseudo-shkrimtar. Ka art, ka dhe pseudo-art. Dhe Shqipëria në tranzicion i ka njohur të gjitha. Si mund të dalloj ai lexuesi shqiptar, ai lexuesi elitar, artin nga pseudo-arti, që në kopertinë, para në grackën e të vlerit? Prandaj unë do kisha dëshirë që ta quaja institucion këtë ars poetikën. Institucion në sistemin e përballjes. Antologji. Jo, tani në sistemin e përballjes tu antologjia ka sjell 10 poet që nga mosha dhe nga fryma e tyre janë dëshmia më e qartë e evidentit të shtyllës kurrizore të poezisë, vërtet. Dhe kjo përballje nuk ndahet më në një poet ose në promovimin e një poeti, por vjen si një institucion. Dhe nëse do të ndalesha ke institucioni, sepse kështu kam dëshirë, ky vjen si një frymë gjithëpërfshirëse e kësaj mbijetese të vetë poezisë. Duke pranuar librin si përzgjedhje, dhe nëse si një arsye në veprim, libri botohet në 100 kopje, në një sfidë, do me thonë, të hapur me lexuesin, dhe në praninë e tyre si një grup që do të përzgjedhi, sepse është në proces dhe ars poetika që do të përzgjedhi pra këto poet evidentin e poezisë shqiptare, ato njëkohësisht do të mbledhin edhe produktin e fjalës së kultivuar në funksion të kritikës dhe të studimit të letërsisë. Gjithmonë pa ju shkëputur lexuesit të mirëfill të poezisë. Dhe në këtë aspekt mendoj që pak nga pak do të jemi të mirë informuar jashtë funksionit të kopertinës, jashtë funksionit të dukjes së librit, të mbetemi si një mundësi dhe një kaje nga brenda që do të afronte lexuesin tek libri. Por dashje pa dashje është kjo që ne duhet ta pranojmë edhe si fillim të bisedës tonë, atë audiencën parake të poetit që është vetë poeti. Dhe kjo do të evidentohet në shtrirjen e të gjithë poetëve, duke pas parasysh që këtu kemi të bëjmë me Tonin Kaçajn, që është nga Shkodra,
më tepër nga Malësia e Madhe, Beatrice Ballicin që është nga Elbasani, Nuri Plakun nga Fieri, Petrit Rukën nga Tirana, Agim Bajramin nga Durrësi, dhe në përballjen e gjithë të tërësisë së tyre, të veprës së përzgjedhur, do të themi që do të kemi një ardhmëri në për sa i përket lexuesit drejt poezisë, vërtet. Natyrisht këtu do të pasojë edhe mendimi i studiuesve të mirëfillt që kanë dhënë kontributin e tyre tek ars poetika, siç është Gazment Krasniqi, Riza Braholli, është Nuri Plaku që vjen edhe si studiues, është një punë e jashtëzakonshme e profesorit që ka sjell edhe një studim të mirëfillt mbi dot zgjedhjen dhe gjithë poezinë e Trevës Leziane, Kemal Gurit, dhe mendoj që e gjithë puna e këtij grupi e tërësia e njerëzish që kanë dëshirë të përballen me veprën e tyre, do të sjellë edhe atë shpërbërjen e smogut që ka mbuluar heshtjen e librit. Për sa i përket nivelit rajonal, ku ndodhet Shqipëria për sa i përket të prodhuarit në letërsi? Në krahasim me vendet e tjera të rajonit, a prodhojmë letërsi sa duhet, jemi inferior, jemi superior, apo jemi të krahasueshëm? Gjithmonë duke ju referuar... Apo është faji mos promovimit pasi prodhojmë? Këtu dashje pa dashje unë do dalë prapë ke Durrësi. Këtu mendoj se nuk është vendimarrje, është përballja poetike e frymës, natyrisht, një përballje e cila ka kaluar kalvarin e socrealizmit dhe vjen si një produkt i përkthimit. Pra, mu duket se poezisë shqipe i mundon përkushtimi dhe i mungon pra përkushtimi i botimit. Nuk ka se si të vi një përkushtim botues kur mungon lexuesi. Dhe kur poezia lexohet kaq pak dhe vlerësohet hiç fare në kontekstin e studimeve të mirëfillta. Duke pas parasysh që jo se mungojnë doktoraturat apo masterat që bën në universitetet tona, mungon pikrisht ajo fryma e vërtetë e poezisë që e dallon poezinë e mirë. Frymë e cila nuk dhe kurse si nuk mund të përcillet dot nga përkthyesët tonë. Unë mund t'ju përmend diçka që është shumë tronditse për mua. Nuk duhet të them këtu që unë kam qenë produkti i përzgjedhjes kur Frederik Reshpja zgjodhi librin e tij të vetëm, të vetmi, dhe u botu. Por mbas vdekjes së Frederik Reshpjes vjen një mesazh nga Gjermania. Lansh, një studius që e njeh gjuhën shqipe, një mik dhe një dashamirës, jo vetëm i Martin Camajt, por i gjithë letërsisë shqipe, kujtohet për të bërë një vjetorin e vdekjes së Frederik Reshpjes. Dhe natyrisht, aq i tronditur dhe aq mik sa unë e kisha Frederik Reshpjen dhe nuk arrita të shkoj në varrim. Ditën kur vdik, natyrisht i bëm një promovim në një vjetorin e vdekjes dhe e përkujtuam poezinë e tij, por aq mbeti. Pra ky është një mesazh i madh për të ardhur tek fryma dhe kush do të jetë ai njeri i përkushtuar sot që ta largoj vlerën e poezisë, ta largoj vlerën e librit nga biznesi për të ardhur tek e vërteta. Dhe absolutisht duke qenë dëshmi. Dhe këtë e vërteton ky grup poetësh, që ka një moshë shumë serioze për të përballë sfida të mëdha. Ne jemi produkti i Ballkanit dhe për Ballkani nuk mund të zhbëhet nga thelbi i tij mjaltë dhe gjak. Dhe natyrisht ne kemi çfarë kërkojmë dhe çfarë i tregojmë botës. Duke pas parasysh vlerat, le ta fillojmë tek poezia. Nuk mund të kalojnë heshtje një uragan si migjeni. Natyrisht në ridimensionimin e vlerave, sepse në qoftë se themi që është botuar në vitet 30 apo është përkthyer në vitet 40-50, është shumë e natyrshme. Është profet edhe për ditët e sotme. Është shumë e natyrshme që ai të vi si një përkthim dhe pse jo, edhe të një shkolle përkthimi që të reflektojë sot këto doktoraturat ose këto masteret që sot shkëmben me botën. Sepse themi që kemi mbaruar shkollën këtu apo atje, kemi mbaruar për politikë, por kemi mbaruar së dhënëri frymën e vërtetë të shqiptarizmit.
mendoj se ekziston tek e shkruar tek veprat. Sepse nuk mundem, unë duhet isha shumë më i kujdesëm se që jam tani, por janë dëshmi, sytë e ditës së ndos zgjedhjes. Pra, kemi vetëmi të Frederik Reshpesh. Absolutisht poet brillant, Agim Barami, Petrit Ruka dhe Nuri Plaku. Por të thoja, një naim të poezisë femërore Beatrice Balliqi, që e bën e sjell feminitetin brenda natyrës më të pastër femërore, pikërisht asaj natyre që sot ka humbur diçka, sot në do të kthej syt ka humbur femra. Pra këtu thon femra në politik, ndërkohë që këtu ka humbur femra. Ai imazhi i mirëfillt i femrës, që e pranon burrin si dashuri, por edhe burrin si tradhtik e mëmësia. Se ne japim gjithçka dhe në fundit ne mbetemi të tradhtuar aty ke mëmësia kur bëmi prindër edhe kur bëmi baballar. Zoti Ziu, Shqipëria një vend i trazuar, një vend që ka kaluar një diktaturë ndoshta më të egrën në Europë. A mendoni se edhe kjo shoqëri në tranzicion dhe këto mendje të trazuara janë produkt pasi lexohet më pak letërsi, ndoshta mendjet do të ishin më të hapura, më të arsyeshme dhe do të kishin më shumë kompromis mes shqiptarëve nëse do të lexonin. Mendoni se edhe kjo sjellje e shoqërisë shqiptare është reflektim i drejt për drejt i braktisës librit? Absolutisht po. Madje unë nuk kam kur farë ndroje për ta shpallur që ne duhet pranojmë edhe librin me poezësi. Libri me poezësi vjen si produkt i lexuesit nostalgjik. Pra, lexuesi nostalgjik kap një moshë që sot është në pension. Dhe evidenton edhe lexuesin e moshës tonë që natyrisht për të qenë lexues nëpër masat e mirëfillta të vlerave të librit, duhet të rikthehet së paku një herë në 5 vjet veprave më klasike të letërsisë botërore. Dhe në këtë aspekt në Shqipëri fatkeqësisht nuk lexohet fare. Duke pas parasysh që leximi vjen i tronditur që nga shkolla fillore, vazhdon shkollës mesme dhe trashëgohet në shkollën e lartë. Nuk lexohet Neruda, nuk lexohet Esenin. Jo. Këto jo. Problemi është që po të marrim sot dëftesën e një nxënësi, thot gjua shqipe, ku leximi nuk ekziston fare. Dhe këtu tash ka një si themun një qasje për të riparë. Në qoftë se ne konsolidonim një sistem arsimor të konsoliduar për sa i përket shkencave eksakte, dhe nuk ka pse sot përkthehet nga Oxfordi apo diku tjetër lëndët e shkencave eksakte, mbeti për të riparë pikërisht vetëm leximi dhe historia. Dhe pikërisht këto janë dy lëndët ku leximi është dukur fare, ekziston si lëndë, dhe shpeshherë mësuesët e ngatarrojnë në funksion të elementeve të gjuhës. Një tekst shqiptar mund të shërbej për gjetur lidhzat apo fjalit në nëndice apo etj. Dhe fatkeqësisht nuk evidentohet që ajo çfarë mbetet individuale tek libri. Pra, ne duhet ta pranojmë që leximi sot është individual. Dhe kur themi që ka humbur lexuesi në disfatën më të madhe, ndodhet libri që është prani dhe s'është prani. Sepse thelbi i librit mbetet lexuesi, mbetet leximtaria. Libri ekziston duke u lexuar. Por sfida më e madhe dhe është që vetëm nëpërmjet lexuesit dhe leximit njeriu arrin të formsojë dhe të ngjizë arsyen. Arsyeja sot është pranimi i botës, pranimi i të vërtetës botës. Pra unë do të thoshe që njeriu nuk ekziston dot pa leximin. Dhe kur sot ne e konceptojmë të lexuarin vetëm në marrëdhënien e Facebookut apo marrëdhënien e rrjeteve sociale, këtu ka marrë fund. Është dëshpëruese, fakti, është dëshpëruese. Zoti Ziu ju tha që gjen kohën për të lexuar, por ka shumë të rinj që thotë nuk e kam lexuar, por kam parë filmin në televizor apo në kinema. A është e njëjta gjë apo kemi dallime thelbësore? Emocionin që ta jep lexime, ta jep dot ekrani? Absolutisht, kjo pyetje është e vetë shpallur tashmë.
duke pas parasysh që njeriu nëse do të evidentoj të vërtetën e tij, nëse do të evidentoj çfarë reflektohet si kahje nga brenda, është vetëm dhe vetëm nëpërmjet leximit. Duke u shprehur shumë qartë, nëse ti je rob i fizionomisë së asaj çka të ofron në të gjithë gamën e filmit regjizori, në gamën e librit je ti vetë regjizori, je ti vetë heroi dhe pse jo brenda asaj fokusit të leximit ti je vetë shkrimtari. Dhe absolutisht nuk mund të ketë një krahasim duke pas parasysh që të rish ngërthyer pas ekranit televizorit dhe të ndjeshësh veprimin dhe mos ofrosh veprimin brenda vetes, duke pas parasysh atë çka lëviz në rrjeshtat e librit. Dhe këtu dashi pa dashje gjej rastin që të ndaloj duke pas parasysh që është poezia ajo pasaj që të bën të mendohesh, që një varg ti e man në mendje për një javë edhe ndoshta edhe për një muaj, që bëhet si pikë takimi i dhimbjes, i atij të gjurmës së lotit që del në mbas rrektimit të dhimbjes. Alfred, po sfidat e letërsisë aktuale botërore, cilat janë? Pasi besoj edhe globi përballet me të njëjtat sfida, siç jemi edhe ne, jemi në një botë ku komunikimi, ku online, shumë gjëra konkurrojnë edhe librin klasik, apo jo? Bota është e vetëdijshme, se i ka humbur sfidat me letërsinë, me librin. Natyrisht përpjekjet janë të shumta, por fakti që unë më kujtua tani dhe dua të theksoj, poezia është udhë drejt dritës, është një fatalitet i madh. Dhe bota e ka kuptuar tashmë këtë. Dhe akoma janë klasikët. Sepse edhe në ars poetika evidentohet Aristoteli me poetikën e tij, vjen Horaci me artin poetik dhe në ars poetika parashtrohet Traktatus për poezinë. Pra është një shfallje, jo vetëm sfidë, por një qartësi që ne kemi humbur betejën me poezinë. Dhe nëse duhet pranojmë faktin që gjithë kjo dialektik që ne zhvilluam këtu për poezinë e shkatron poezinë. Sepse poezia është ajo çka mbetet. Poezia është ajo çka nuk shprehet dot. Dhe që këtu bota natyrisht që po rend sot mas ekzistencës së jashtëtoksorëve e ka pranuar tërësisht dhe që drita e poezisë është një dritë që ndriçon nga brenda dhe mban qenien njerëzore në një përjetësi të jashtëzakonshme. Por që fatkeqësisht kjo përkthehet shumë keq sot tek marrëdhëniet që kanë me poetin. Nuk di pse nuk më del nga mendja heshtja e librit dhe fataliteti që i ndjek këto njerëzit e mëdhenj. Alfred, jemi në minutat e fundit të emisionit tonë. Çfarë keni për të shtuar apo çfarë mesazhi keni për t'i dhënë publikut? Unë pata një shans të madh që solla ars poetikën, solla pak nga zanafilla e ekzistencës së vet librit dhe poezisë në më saktë. Por ajo që unë doja thoja është që vetë Alfred Ziu mbetet një përkushtim, një dhimbje, një thyrje, por e pranoj, pse jo edhe një shembull jo idej për fëmijët e mi që unë ende merrem akoma me librin.